Ky fillim muaj që përkon dhe me intensifikimin e sezonit turistik ka shënuar fluks udhëtarësh në portin e Durrësit. Pas orës 11 të kësaj të diele kanë mbërritur dy tragetet e linjës Bari Durrës, me të cilët kanë ardhur 3906 udhëtarë dhe 807 automjete. Tragedit nga dita inte kanë lundruar dobjo korse, pra kanë bërë nga dy rrugë në 24 orë, e njëta skem do të ndiqet edhe javën që vjen. Si pasoj e udhëtimeve të dyfishta, mjetet lundruese nuk kanë mundur të respektojnë oraret e përcaktuar për mbërritjen dhe nisjen e tyre. Kështu, tragedi fundit e kalon portin e Durrësit në orën 4 të mëngjesit të sotëm. Tashmë janë 5 tragete që kryen nga dy lundrime brenda ditës. Edhe tragedi Ankonës që bënte dy lundrime në javë, ka nisur lundrimet e përditshme. Në portin e Durrësit po punohet me 16 sportele, kurse në atë të Barit me 4 deri në 5 sportele.